Mirë mëngjes. Gjithëve. Besoj se e dini. Po çka jeni këtu sot? Ministria e Punëve të Jashtme gjithmonë në harmoni me dëshirën e presidentit dekoron një njeri i cili ka shërby për shumë vite si simbol i Kosovës, si sinonim i Kosovës, zotin Enver Idrizi. Zotin Enver Idrizi është identifiku me Kosovën gjithmonë, është bartës i titullit të karates, i titullit botëror të karates, dhe personalisht këm posë ndjerin të pranoj medaljen e ti në vitin 2001, kur këm qenë prezent aty, kur këtë medalje e dërzon praktikisht të institucionet e Kosovës. Jam jashtë zakonisht i lumtu që sot kom mundësin që zotit Enver Idrizi të dorëzoj një shenjë mirënjohje për këtë që ka bo për forcimin e imazhit të shtetit Kosovës dhe për shtetësin e Kosovës. Zotit Enver Idrizi nuk është ndalë asë një herë këtë periudhë, 20 vjetët e fundit, për kurën kam mardhonje po thujse ditore me Zotin Idrizi, kam kontakte shpeshna, nuk është ndalë të forcuarit të imazhit të Kosovës. Ai ka organizue shumë evente jashtë me shpenzimet veta për të kontribuar shtetësisë Kosovës dhe deri të shpallja pavarësisë. Enveri ka qenë gjithmonë konsekuent i gjitha eventeve që ka ndodhë. Ai shumë herë ka marë përsipër edhe përgjithësit edhe kostën dhe ja ka dalë. Prej pavarësisë e këndej, ju e dini, kjo është këtu, ka festu me ne dhe ka marë pjesë në shtetë ndërtimin e Kosovës. Sa eventet ka organizu kjo jashtë dhe ka shënu ditët festive të shtetësisë Kosovës dhe asë një herë nuk ka mungur edhe në eventet këtu në Kosovë. Prandaj, unë duhet thëmë se kjo e meriton këtë dekorat, është një dekorat e cila ipet vitin e fundit njerëzve të shuar që kanë kontribuar për forcimin e imazhit të shtetit Kosovës në vend me dëshirë shumë të madhe dhe me shpresë se Zoti Enver Idrizi do të kontribuon edhe në të ardhmen. Pra, unë kam jashtëzakonisht nuk di si me e që këtë moment, por të thamë se e bojmë me shumë dëshirë dhe një dekorat e tilë është vetëm një mirënjohje shumë e vogël për merita tua. Prandaj, sot dërzoj certifikatën e ambasadorit të vullnetit të mirë. Kjo është për kontributin dhe edukatën e sportistëve të Kosovës dhe kontributin e dhënë në forcimin e emrit të Kosovës. Dhe është në anglishtë, një përkëthim sigurisht nuk ka nevoj, por kjo është dekorata që ne të dekorojmë ty, Enver, me shumë vëllnet, dëshiroj që të përnosh edhe matutje për Kosovën, për arsye se Kosova ka nevoj për njerës si ti, Kosova ka nevoj për njerës që bartin
po thuj se pak a shumë një përgjithsi për forcimin e imazhit të Kosovës. Kjo është për ty, kjo është edhe certifikata, dhe jo masë i lumë tërë ta dërzaj këtë. Falenderit. Une ju falemndrej gjithve, që këni arë më marë pjesë tu, falemndrej institucionet shtetënore, falenderit shumë, Zoti Pacolli, une të quja dhe këtë Kosova e në të lumë tërë me ty, falenderit që i mjë dha këtë fjarë të mira, po po mjën keqë tash me t'i këthy, për mu edhe pjesën matë madhe Kosovës, si pastori komtare Kosovës, për ne gjithë, edhe me një vend, edhe këna qenë edhe bashkëm tonë, si se dhe qëtetë kishë pasë qef me pasë, me gjithë pasëllin dë vetin, po në ka tonë zdo t'jo dhe ratë neve, si kur që ka tonë një njerëkëm tonë, Arabizë ka tonë naftën edhe Afrikët diamantat, neve në ka tonë me gjithë pasëllin. Falinderit shumë për krejtë. Po, vetëm duhet falemderoj për këto fjallë miradje, sidomos për Zotin Mesic. Prezidenti Kroat, ishë prezidenti Kroat, Zotin Mesic ka qenë betët dhe do tjetë miki Kosovës, miki Shqiptarve. Ajë e njëfë e nverin shumë mirë, ne kemi pasë mundësin të kalujmë kohë dhe jashtë në takimit e ndryshme dhe është shumë interesant, ka qenë një prej politikanëve të njohur i cili më shumëti është marë me rinin dhe kur ka hy shamull në bised me nverin, aj ka mbet aty me orë tëra duke biseduar. Dhe jo mi lumë tërë që Kosova, që ju Shqiptarë dhe Kosova nuk i harron miqtë vetë, i përmend gjithmonë, ajo është një njeri që meriton gjithmonë të lartësohet të emri ti, dhe është një njeri që ka dhonë kontributin shumë të madhë për pavarësinë e Kosovës dhe për imazhin e kombit. A i vazhdonë gjithmonë të punonë për imazhin e Kosovës, është mik i madhë i Kosovës, dhe është mirë që ne i përmendëm dhe i kujtojmë me që tanë. Faleminderit shumë. Ju këzëm e respekt shumë të madhë, ma që dhe më shtohë, nga jashtë Shqipët ma të mirë dhe ishte një privilegjë madhë. Jam të jetë i lumëtur që jem së bashku dhe kësha dashë gjithmonë të jem së bashku. Jo, gjithmonë është, thonë, ari ajo që shkelqenë, por unë jam jashtë zakonisht i qetë një që komba qka ku mundë, dhe qka këmë ditë për kombin edhe për Kosovën. Falemderit shumë. Kretori Federatës Karatës. Alistena të morë me anarë. Rehan. Hajde Rehan. Rehan, hajde Rehan. Leoni ka kontribu, ka zëmë ketë.
Thank you.